prezentuar si emisioni ka shkruajtur gjithashtu librin si të udhëtosh me 50 euro. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirëseerdhët në emisionin Aventurat e Julit. Gamar Xhoba, jemi në Gjeorgji, hipëm në makinë, erdhëm në kufi të Armenis, direkt bam bam nga njëri shtet ish komunist te shteti tjetër dhe tani po futemi në kufi, vullosim pasaportën e vemi shpejt e shpejt në Armeni se kemi gjëra për të bërë dhe atje do të shohim Armenisë si është. Mirë se erdhët në Armeni. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe sot edhe një. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe sot ndodhemi në Yerevan të Armenisë. Ky është kryeqyteti i Armenisë dhe kemi ardhur kam këtu 2 ditë që kam ardhur, po vendosa tani ta filloj emisionin, them, shikoj se po bëjmë emision. Jemi në Armeni sepse për dy shkaqe ndryshme, sepse është një shtet i ri dhe për momentin jemi duke udhëtuar botën. Të gjithën, edhe derisa vendosa të udhëtoj botën, thash ku do vete në Armeni, por kisha ndërmend veja pas Gjeorgjisë në Armeni dhe në Azerbajxhan. E vërteta është që ndërmjet Armenisë dhe Azerbajxhanit ka një kufi, i cili kufi nuk kalohet, nuk lejohet ta kalosh atë kufi as për njërin as për tjetrin, është thjesht kufi i mbyllur, sepse këta të dy, Armenia me Azerbajxhanin, kanë konfliktet e tyre, i cili konflikti kryesor është pjesa e Karabagut, që është një pjesë që Azerbajxhani e ka të tijën. Në kufi të Armenisë, dhe nuk ka asnjë kufi ndërmjet Karabakut me pjesën tjetër të Azerbajxhanit, po sidoqoftë e ka Azerbajxhani dhe jo Armenia, dhe për këtë gjë të dyja shtetet nuk flasin me njëri tjetrin edhe nuk shkojnë mirë. Që të kalosh atje duhet vesh prapë në Gjeorgji, të kthehesh edhe një herë vesh në Azerbajxhan. Edhe vendosa të vete vetëm në një nga këto dy shtetet. Thash të vete në Armeni ose në Azerbajxhan. Azerbajxhani është shumë i afërt me Turqinë, edhe në mentalitet, edhe në fe, edhe në shumë gjëra të ndryshme. Kështu që vendosa të vinë në Armeni sepse është një shtet totalisht ndryshe, me një gjuhë që është ndryshe nga çdo gjuhë tjetër në botë. Me një është siç është Gjeorgjia që është totalisht ndryshe, siç është Shqipëria që është ndryshe, kështu dhe Armenia. Këtu jemi te shkallët e famshme të Yerevanit, është një shtet postkomunist, një qytet postkomunist, një lloj ndërtim si kohën e komunizmit. Nuk ka dha gjëra të bukura për të parë, por ka gjëra të bukura për të ndier, dhe kjo është gjëja që do bëjmë sot, nesër, pas nesër këto ditë, do ndiejmë gjëra të bukura nga Yerevani i Armenisë, sepse ladies and gentlemen, jemi në udhëtim në bar botror. Një ditë do udhëtojmë gjithë botën e do themi bamën kur ishim në Armeni. Mirë se erdhët në emisionin Aventurat e Julit. Në Armeni nuk i para gjykojnë njerëzit nga kilet që kanë apo nga hobi që kanë për të pirë cigare. Këtu të gjithë jepen në display në mes të sheshit. Nuk duhet jenë të tërë si Afroditi i Milos pa duar. Ja, ku e ke. Velo. E luftëtari armenian, sumo nga kohët e vjetra. No comment. Siç kanë bërë arkitektët modern, një ujk i cili është i gjithë i bërë me pjesë gome. Kanë marrë goma makinash, i kanë prerë dhe i kanë bërë gati për ujkun. Shikoj, këta janë goma të gjitha. Se ka syrin, a? E tak, një ujk i gjithë. Në qoftë se doni të mbështesni emisionin, bëni subscribe në YouTube Aventurat e Julit. Thank you.
lego në emision Aventura dhe Juli. Njëherë një kohë, kur ishim duke bredhur me shumë pak lek, në për Austri, mu ta shikoni atje, you can turn. This is where you turn. Thank you. Dhe tani mu luaj muzik për qepi tonë. Motra e të zonjës. Stay. You wanna say hello? Hello. Kjo është motra e të zonjës. You're from Armenia, right? Yeah. How is it Armenia to live? Very good. Very good place? Yeah. Okay. Mos ke emocione, më vaj qëtë. I'm not gonna kill you, you're just gonna be famous in Albania. It's... That's all. Edhe këtu po shikonim televizori, shiko, është e çuditshme, është gjithë çuditshme, shikosh vetën televizor. Këshu kam qënë një herë një kohë, diku në Austri bëj autostop, dilja vërda, e vun këta këtu, se shikoni, kurse këj këtu është Haif, në? Kuat. Kuat, same name. Turkmenistan. Nga Turkmenistani ka ardhë djali botës. What do you do here? Shta radhe ishtu? Arbajt? Work? Work, what? Work, në Armeni? Armenia. Good work, Armeni? Good. Shpun bën, what work? Për punan? No. Shpun bën, apo zdi? Jok haber, he? Jok. E kjoj burri botës në një pa më pjotër mua fare, e mori edhe i bje, bënë si kur i bje. E kjoj është, what's your name? Padiv. Ha? Padiv. Padiv. India. Nga India, ka ardhë nga India djali botës, dhe që ti bje këtu UFO stone. Little. Just one finger, and you touch very fast, one finger. Ah, bravo, këshu i bje. Në qik e prek me dorë, jo si me tërë dorën si kur e ke... Na në qika shtu, bravo djali. Ja, këtu jemi në këtë vëni këtu. Sa njerëz janë me turp këtu, kemi dhe balkonin këtu për jashtë. Delë këtej, edhe shikon gjithë vëndin. Edhe kështu është si duket nga mbi vete, Armenia. Si duket Jerevani, i Armenis. Me një fush basketboli ati poshtë. Me taracat e shtëpive të tjera. Me disa kate këtej, një kohë shumë e bukur sot ka dalë djeli. Dhe kaqë. Vejnë pra brënda se po ta lëmë shumë këtë tipin i bje vut e vut edhe ndjerë jashtë përdorimit këtë gjemë. Play, jepi la. Play, jepi, bapa bup. I'm just trying to, you know, play instrument, I don't know how. Little by little. Qik me. Për më shumë material nga udhëtimi, bëni like në Facebook. Ja rrugët e ngushta të Jerevanit. Këtu jetojnë njerëzit e vërtet, jo ata që jetojnë për hotele. Hapin një llamb dritash, sillin për shtëpirat e tyre të vogla. Ja rrugë këtej, kapsa këtu dikush mund të varë rrobat. Dhe vërtet është që kur mërzitesh nga qendra e çdo krye qyteti apo qytetin përgjithësi, mund të kalosh nga këto pjesë që janë mbasi 1 kilometër nga qendra. Dhe shikon se si vërtet jetojnë vendasit. Shikoni sa ngjyra të bukura që ka kjo pema e vogël këtu. Edhe andaj gjithmonë del në qytetin kryesor. Pra diku aty është qendra, rreth 1 kilometër larg nga këtu. Edhe këtej, direkt pas pallateve, që ka dalur dhe hëna, direkt pas pallateve është jeta e vërtet e personave që nuk janë aq të pasur, të jetojnë fiks në qendër. Si që ka njerëz në Shqipëri që jetojnë tek bryli, apo tek bloku, apo rrethërot lunazës. Pak më jashtë, ke jetën e vërtet. Tanin, unë nuk e di se ku dërkjo rruga, po shpresoj të dalë në një vënd bukur. Ja dhe lodrat e kalamajve këtu. E diku këtej, dalim në për rrugët e bukra
të Jerevanit. E një batanie këtu, pa bëriftot mund të amarrash. Ca roba ushtara këtë varura. Hello. Hello, hello. Baref, baref. Hello. Park. Andej, e mirë. Park, park, andej. Edhe këte i dalë në një rrugë pak më të madhe. Prap shtëpit vogla këte, shtëpit vogla andej. Një karotë kalamajsh, e këtu palati madhë, bam direkt. Nga njëherë nuk e di pse, se di të temë vërtetëm se, po më bëjnë alergji këto palatet e mëdha. Palatet të mëdhenjë, të gjithë jetoj një loj, një 15 vetë në katin e 5, 15 vetë në katin e 6. Jo kësha qef, jo kaq, po të jetoj adhe unë në një shpit voglë këtu, të futesh në cepat, jetish në vetën tënde, kështë këtë gardin e voglë këtu. Je futur edhe është vëndi jo, tja, la ato gjinset atje, i varë, shisa vëndi bukur. Ua, ja, këshu jetojnë të vërtetet. Hi, hello! Na bënde hello nga përna dritares gruaje botës. Që ti bëjmë tani, kemi këto gjërë. Angel P. Stop! Stop! Stop, okej, okay, stop. Më tha i roja, mbyll e kamerë, tha, se nuk duhet filmosh këtu se jemi ambasadë. Shish piano gjigjeta. E kanë ngull piano në shesh, e kanë lënë atje. Ishim të ambasada e... Kalom jashtë ambasadës e Kazakistanit. Po sikur vetën Kazakistanu, bëhet që? Do kësha vetën Kazakistan, po na duhen duhet viz për Kazakistan. Ja, në fakt ati është ajo ambasada. Futesh ati, o thua vetën Kazakistan. Takoj Boratin, vete ku di Astana, qa tjetër kanë ata. Vete ati është shikon Kazakistani, që kanë dhe kuaj, më kanë thënë. Po, nuk e di tani. Dhe vendosëm. E, jemi te ky parku, me gjese po flisnim. Edhe dolëm qik. Më jashtë qëndrës, një kilometrë, dy, nëjse. Që rëndësika i dolëm. Këj quhet Lovers Park. Pra, jo parku i të dashuruarve, është parku i dashnorve. Më mira koma si jemë, ka në mërti. Edhe këj është parku. Ja, tu ike. E pas në një tabela ti, se i mora veshë vërte dhose kujar. Po, më kanë thënë që është park i famshë, se këtu natën, vinë ata që të dashurohen në këtë jetë, edhe s'kan vëmë. Edhe vinë këtu, si të liqeni në Shqipëri, pa ka shumë, ne si kemi vënë emër romantik, kemi vënë liqeni artificiali Tiranës, dhe mos të adin të huaj që është artificial, ne shkruajmë emër, liqeni artificiali, dhe shkruaj liqeni Tiranës, do di bota që është artificial, i humbet lezetin, o, që nga artificial, thot i huaj, zveteu, edhe zvjen pastaj, e pos bëjti të liqeni ku do vej, në për bizneset, vetem bizneset pi kafe, nda e kanë bërë këshu, që, hargjoj lek, mirë, kjo është parku, ja, këtu. Po shikoj, ku është këtu? Dy yje. Ata të ika u tani, hajtë qënde. Hello. Hello. Hej, që kemi? Hello. Barem, I'm Giuliano. Hej, jam Juli. Hej, që kemi? Challenge accepted. Qenë më të bukur në largë. Prezantuesi e emisionit ka shkruajtur gjithashtu librin Si të udhëtosh me 50 euro. Erdhëm në park, e shi që ka gjithë bota këtu. Ka marrë gruaj e botës miun e ka hedhë në qafë. Shimur miu? Miu më? Mishi, ta prek dhe u. Ta prek dhe u bëhet nami këtu, ta prek u. U e kalamaj me miu, tari. U si ka syte kuq. Po të këtu morë, këtu morë. Tu mërë të derëzi. Së do, as miu, së më do. Takit më e. Miu, miu. Mërë të i më vërë. Mërë të i më vërë. Stajt. Stajt. Po të anë që të më vërë. Stajt. Mësë ujit. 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 Te Donatello. Wow, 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 më hasë në qafë. Does it bite? Wow! No, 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 no. Vaj ziu. Më futi dhëma dhe në qikash. What's his name? Ska e mërë, që nga grua. It's a woman, right? Right. Okay. Shpas ka e mërë grua. Shim miu, që ka bërë bota e ka hedhë miu në qafë? Po një selfie, zdo pëjmë ne këtu. Hello!
Shh! Whoa! What? Yeah, but I cheat you, no? Okay. Ma been cheating, Tama? It's not dangerous, right? No. Okay. Oh, good. For me. Chuban ma. Gavati ma, put in chest, brother. 2 or 3 miles? Two. Two of them. Oh, they are very nice. Il faut une jaquette. Che bella nuova città del Bodo. Në një ditë të bukur parku. Ku i ram rreth e qa këtu? Pajtëm sot. Inga vereva aty. Minuta. Oh, thank you. Okay. Ajde këtu, Jimmy. Jimmy? Ala këtu? Inga vereva. Vrit marku. E ti Gina. Që bëm? Më fut në blush, o, i zil! Më fut në brek! Më gjori ta keletu, më! Që bë, më? Më fare, më fut në apat! E që ka bërë bota? I ka ota një haqën! Më shi Jimmy dhe Gina? Këtë ka në këtë? Më futet në poture, ore! Why do they have red eye? Që nga bërë në laborator, mit, da e shpresojnë mos kënë dhe së mundi, edhe kanë sytë e kuqë, shonë këshu. Me qovë se doni të mështes një emisionin, bëni subscribe në YouTube. Aventurat e Julit. Yeah, wake up, grab a brush and put a little makeup. Behind the scars to fade away the shake-up. When you leave the keys up on the table, here you go, create another fable. You wanted to grab a brush and put a little makeup. You wanted to hide the scars to fade away the shake-up. You wanted to when you leave the keys up on the table, you wanted to. I don't think you trust in myself. Try to suicide, I cry. When I just deserve to die, boy. Për më shumë material nga udhëtimi, bëni like në Facebook. Par edhe një herë emisionin a fillimi, gjeni episodet e kaluara në kanalin e YouTube-it Aventurat e Julit. Atje keni të gjitha episodet e kaluara, të plota. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në faqen e Facebook-ut Aventurat e Julit,
ose në Instagram @aventurateyulit.